të jem, që të jem kështu, ndakord jam me këtë Berishën, po po ti hyje gramozruçin asaj për shembull. Te ti thoje që nuk jemi në 86-ën, po jemi në 2021-ën. Do të tremur nga sigurimi aty. Jo, ku diun do të kishte mbaruar punë, më thon tani. Kjo është një formë e derexhes ku ne jemi ka ndisur në këtë moment, derexhes politike që jemi ka ndisur në këtë moment. Pra, shoqëria shqiptare ka arritur tashmë fundin, pra nadirin e politikës si koncept, si fenomen, si shkencë, si marrëdhënie shoqërore, dhe kjo shfaqje e shëmtuar që bëri dje, nuk dua ta quaj kryeministër fare, ai zotria që i mori dhe i telendisi ata njerëz që sido që të jetë, në fund fare të gjithë ata janë o prindër, kanë fëmijë, kanë nëna, kanë burra, gra, motra, vëllezër, dhe ti mund të kesh çfarë lloj gjëje të duash kundër tyre. Por në asnjë moment ne nuk do të kishim lënë veten si shoqëri të katandisëshim në këtë pikë. Ajo nuk është metodë, Adri. Po së shoqëria, është personi në fjalë që ka bërë shoqëria, jo, nuk e pranon atë. Atëre, jo, prit, sepse kjo është më e thellë se saj. Pra ajo është një ngjarje që tregon se politika shqiptare në fund fare mënyra se si është ndërtuar dhe konstruktuar politika shqiptare na derivon në të tilla palaçollëqe. Ajo nuk është metodë, ajo është palaçollik. Ajo është një rrugaç që merret me kushdo qofshin ata. Edhe ai vetë qoftë. Një njerëz që merret individualisht me deformimin e fytyrës së njërit apo tjetër, apo që i deformon posaçërisht, vetëm për t'i denigruar fizikisht, se nuk po e bën për të fituar pikë politike. Ai po i denigron fizikisht ata njerëz. Jam dakord unë, patjetër për gjithë diskursin politik. Ky ka bërë këtë, ky ka bërë këtë, jam shumë dakord. Ama kur ti merresh të denigron fytyrën e tjetrit, pra ajo që kishte bërë zonjës Duma, ajo është e pafalshme, ajo është e tmerrshme. Ajo është skandaloze. I vësh nënës së një fëmije, kush është simbolika aty mikrofonin në gojë? Ha? Kush është simbolika? Ai është rrugaç. Ai është një rrugaç, nuk është asgjë tjetër. Që i merr ata, kushdo qofshin ata. Sepse këtu tashmë ky e ka kthyer në normë këtë gjë dhe kjo më tmerron mua. Sepse ne po e trajtojmë sikur është një situatë normale dhe e trajtojmë si taktikë elektorale, por nuk është taktikë elektorale. Të merresh me tjetër, me individin. Ti mund të merresh me historinë e individit, mund të merresh me ato që ka vendosur, me ato që ka thënë, patjetër, po asnjëherë. Asnjëherë nuk mund të merresh me deformime fizike. Dhe kjo është një luftë që ka nisur dhe është tashmë shtyhen në normë dhe që po e gryen këtë shoqëri. Dhe prandaj njerëzit e urrejnë politikën sot. Pikërisht sepse politika e ka ndarë ashtu. Kush është ideja pas asaj? Kush është alternativa që po i jep njerëzve me atë që bëre?